Poc tot nivelul îi vândez în politică. Mi-e spăgând tac fain, po mos vale ca fain tac în că eu se vin. Asta e nasul meu. Dijo. Po mă nu vă dați să mă dați și mă că mă acuză și tot mers. Ne scrie pse cu ișe misiune. Tu ești acuz de pobil de fare. Ești individ de pronomă să doamne ti, dar nu ki, domnule nu că mendon fare, nu se arti ti duhet të propagandohet ose jo. Ai mund të mund punoj gjithkohon dhe s'ka nevojë fare të bëj një propagandë për artin e vet. Dhe kjo është fare e thjeshtë, nuk ka pse i vë fajin kriminalit. Kurse jo, unë do të them që artisti punon sepse vetë fjala art pamor është që të shifet, të tregohet. Kurse unë them që artisti ulet punon sepse do të ndaj diçka me të tjerët. Po, nuk është në dorën e tij, pastaj ajo që të të bëj politikat e kulturore të një shteti apo individi, po nuk mund të bëj. Unë do ta filloj tani nga fundi, ajo që them ose ka fajin artisti. Kjo është e pare që gjendja aty është skandaloze, vetëm ta dëgjosh, është tmerr. Është tmerr. Unë imagjino po ti pyesësh ato në palë, di se ku është filan ka. Si ti ka son të tmerr. Unë fal për një minutë ta them. Atë po ta pyesësh atë, sepse ti ke këtu një barkë që quhet Picasso. Mund kesh edhe një barkë atë që quhet Modigliani. Nuk, po s'keni i kafe ti që të quhet për shembull Ezein Abdullahin Buza, ose të të në Oli Dramena. Oli Dramena. Oli Dramena, nuk ke. Po ti pyesë se ku janë pubet, ku janë restorantet, ku janë i din ato, ku janë diskotekat i din. Po ti pyesë se çfarë debate bën te Big Brother ose këto probleme ti e din gjitha. Pra, këto janë këtu është pikërisht mungesa e politikave, atë që thotë zonja Zana dhe zonja Leni. Dhe po ta them unë, atë ku është mungesa e politikës? Më gjej një qeveri, majtas djatas, që në buxhetin e vet të flasi për artistët ose për artin. Ku bën diskutimet e për buxhetin? Zero, fare. Zero as vetëm tokat, uji, dritat e tjera, po aty ku është. E di çfarë është arti. Mund të jesh i shëndosh sa dush, po dishesh me zhele ti. Mund të jesh shumë i shëndetshëm, se mund ta kesh tokën, mund të hash dhe ushqimin mirë, po dishesh me zhele, mund të dalësh prezantosh. Ne jemi ato që japim, artistët janë ato që japim imazhin këtij vendi. Dhe për ata nuk flitet fare. Dhe kjo është arsyeja pse në mediat e huaja Shqipëria quhet një vend pa kulturë. E dini se si kanë thënë në 98-ën, një grup zviceranësh që kanë ardhur kanë bërë një ekspozitë në Palatin e Kulturës, më fal ta mbaroj. Tha do propozojmë tha Ministrisë së Zvicrës, Kuvendit të Zvicrës të ngrej Ministrinë e Detave, tha, përderisa në Shqipëri tha kishte Ministri i Kulturës. Pra edhe këtu qytetare. Pra këtu është një gabim i tmerrshëm dhe ku fillon? Pra fillon që nga politika shtetërore, që nga ata deputetët që harxojnë miliona për fushata elektorale. Ata din të rregullojnë imazhin e tyre. Si din të rregullojnë atë, mendojnë çik dhe për politikat kulturore. Në fakt, nëse po artistin do dalë çikaj. Jo, kemi publicitet. Jo, ta mbaroj pak për artistin. Kemi orën e publicitetit. Edi sa bën artistët apo? Un po them vetëm kaq ti. Bën vetëm një viti, un kam marr pjesë në 5 evente ndërkombëtare, duke fituar dhe çmime. Ku ke publicitetin ti? Fare. Ka pas televizionin, mos mbajta vëmend, që kanë ardhur në ekspozitën time dhe nuk e kanë përmend fare atë lloj ekspozite me rangjit me rangjit qeveritare. Pasë po nën fare. Pa, kurse po dalin në një që të bëjnë një skandal, dalin zhvishet ose të gjim bati, të ai bëhet personazh i ditës. Po. Falenderojmë në këtë moment ata që mbështesin programin Zigzag dhe kthehemi shumë shpejt në studion ton. Jemi rikthy në programin Zigzag, sigurisht kjo është një temë vërtet shumë e gjerë e cila kërkon një minutazh vërtet shumë të gjatë për të diskutuar, megjithatë, cilat janë ato politika, cilat janë ato detyra le të themi të gjitha institucioneve për ta ekspozuar më mirë artet pamore. Tani duke e marr spuntën nga ajo që ne, domethënë atë ku ne e lam, po themi, sigurisht që mbas atyre intervistave që ne dëgjuam, ndoshta u prekëm pak edhe e ngritëm tonin, por nëse do ta shikojmë pak më me qetësi për problemin. Sigurisht nuk ka italian ose gjerman ose kushdo qoftë në të paktën në Europë që njohim ne më mirë ose edhe në gjithë botën që nuk njohin artistët e tyre më të mirë. Pas për shembull nuk ka italian që nuk e njeh Michelangelo-n ose Rafaelin ose nuk e di se çfarë. Sigurisht që këtu pastaj unë mendoj që edhe mikrofoni ndoshta ka vajtur në më duk gati pak tendencios, sepse nuk është kaq absolute kjo. Ajo që unë mendoj për të shpërndarë pak fajn, për të mos ja lënë vetëm, po themi, shtetit
edhe ashtu. Ne kemi pak faj të gjithë nga pak. Ka media faj, ka shteti faj, se sigurisht kemi dhe ne vetë faj. Ndoshta jeta që ne bëjmë këtu ka peshën e vetë të mos pasjes mundësi për ta ashtu, për ta publikuar, themi. Unë do të thoja që një nga elementet shumë të rëndësishëm të promovimit të artit në përgjithësi është sigurisht botimi, është shkolla, është institucioni, është fasada. Ne nuk shikojmë një fasad në qytet, po themi, me një piktur të, po themi, të rilindjes shqiptare. Është vepra artit prezente në qytet, që është shumë e vaktet këne, që njerëzit ta prekin, ta shirojnë. Është mungesa, themi, e emisioneve televizive dhe radiofonike për të promovuar vlerat që ka ky art. Të gjitha këto janë element të cilat ndikojnë në mos njohje. Nuk është faj i, po them unë, i publikut që a i di se ku është një pub dhe nuk di se ku është galeria. Nëse galeria i takon një kulturë, një shteti, atëre galeria duhet të promovohet. Ne flasim për një përqindje të madhe, po flasim Po duhet të promovohet. Ne nuk kemi një popullsi, po themi, prej 10-20 milionësh. Ne jemi një popull i vogël që sikur vetëm me postera të shpërndahen në qytet, ne e njohim artin ton. Mund ta njohim ose mund të marrim një informacion. Mos them këtu që arti figurativ është një pjesë e historisë së Shqipërisë. Nëse kjo nuk është e pasqyruar në tekstet shkollore, atëre si mund pretendoj unë që një fëmijë të mos di se kush është Koli Dromeno? Koli Dromeno preket shumë pak në tekstet mësimore, ose periudha bizantine preket po kaq pak, dhe shumë të tepër është prekur, të them drejtën, periudha e realizmit socialist, sepse aty sistemi i interesonte që të bënte propagandë. Pra aty nuk i interesonte shumë artisti, aty sistemi, po i interesonte tema që trajtonte artisti. Dhe ky është antikapi, po themi, që ne e përjetojmë fatkeqësisht sot në këtë situatje. Në fakt, artet pamore duhet ekspozohen diku. Çfarë bëhet për të ekspozuar këto vlera, këto vepra, le të themi?